Mendim keni, më mirë universitet publik apo privat? Publiku. Pse publiku? Publiku është për popullin. Gjithan do të jenë pa lek. Universitetet, shkollat do të jenë pa lek. Unë mendoj publik. Pse publik dhe jo privat? Është në varë se tash shteti këto nuk është të funksionon si duhet, po të funksionoj shteti si duhet, publiku është 100 herë më mirë. Universitetet private, për zotin, si merë më thjesht. Publik. Pse publik? Nga që privatet mund të më diploma dhe pa qenë pare të këtë universiteti. Publiku është me i mirë, se më publiku kam barua për vetë, nuk e dhe atë privatin bi publiku. Pse me ndoni se të rinë të zjedhin në privatet? Zjedhin se nuk studiojnë, nuk bëjnë, nuk shu. Nësa neve ere studionim dhe tanis nuk paguonim as lek, as gjë. Tani paguajnë edhe marri shkollën. Publik. Pse publik? Se është më mirë publik, privat, qërë, privat me para. Publiku është më mirë. Pse mendoni se të rinjtë e zgjedhin privatin? E zgjedhin privatin ata që kanë para. Ata që s'kanë para vënë në shtetë. Të publiku. Më mirë publik. Pse publik? Publik është më mirë. Ka më shu se privati është kotë për mu. Për mu është privati kotë. Pse të me argju legë, shkolla nuk bëhet me legë. Shkolla bëhet me vullnet. Për mua për sot është publiku. Privati merë parë dhe të thotë për një tjeta. Publik. Universitetin publik njëzit hynë me meritokraci, me një renditje, nësa në universitet privat mund të hysh pa mesatare, mund të hysh si që djetë, se si hynë. Pse të rinë të zgjedhin privatin? Ndoshta sepse nuk kapin kuotat dhe universitetit publik edhe zgjedhin privatin, sepse privati ofron mundësi që futesh si që futesh. Publik. Pse publik? Po, kam eksperiencë, kam e përvojë. Këta privatet janë qik dhe fakti që u mbyllën shumë, nuk kanë treguar në i cilësi. Pse mendoni se të rinjt e zgjedhin privatin? Po, ka shumë arsye, ndoshta ka lehtësira në konkurim, në gjëra, në këto. Thjesht paguajnë dhe hynë.